Kompani ka pasur probleme. Dhe problemet kjo ishte një kompani me çfarë komësie? Paktën në ekstraktin, po të hapim dokumentat zyrtare, gjithmonë që mund të referosh, në ekstraktet zyrtare, kompania është me qëndër në Katar. Po. Ju po të googulloni, do shihni që përfaqësuesi i saj kryesor është nga biznesmenët me të cilët është i njohur të paktën në lindjen e mesme. Nuk gjeni asnjë lloj rekordi të personit në fjalë, negativ ndaj tij, por njihet si biznesmen i madh. Është biznesmen i madh. Biznesmen i madh në lindjen e mesme dhe në qëndër në Katar. Po ndërkohë kompania në Shqipëri, nëse do rikthehemi kohë, që në krye të herës ku ka ardhur, ka pasur probleme dhe lejen e parë ka marrë për të investuar në turizëm. Sigurisht në turizëm. Është e njëjta kompani për cilën u fol që do bënte investime disa miliardë. Po, për të njëjtën kompani dhe ju besoj e dini shumë mirë që në 2008-ën kompania është regjistruar fillimisht në Shqipëri në 2008-ën dhe për disa vite është mbajtur pezull. Kishte po të futeni në faqen e saj online, kishte projektin, një projekt ambicioz i cili Shqipërisë kushdo do mendon dhe do t'i sillte të ardhurat dhe do zhvillonte zonën. Por leja e parë ndërtimore është dhënë, mos gaboj, në vitin 2013. Gjë që pasoi menjëherë me protestën e banorëve të zonës. Po. Në gjykimin tim, çfarë ka ndodhur aktualisht është ndaj po riktheja pak çështën tek gjykimi tek vendimi i gjykatës. Personi që pretendon pronën aty është një person 75 vjeçar. Po. Pak kohë më parë unë këtu nuk parita dalloj se nëse flasim për të njëjtën gjë 2 ose 3 muaj përpara, po? Që i bie, po, është pikërisht për të njëjtën vendim po flasim. Po. Me këtë gjë. Dhe ka marrë përsipër, gjyqtarja ka marrë përsipër padinë, ka pranuar padinë e personit në fjalë. Por po të shkosh në zonën e gjyrit të Lalzit, unë jam shumë e bindur që kjo zotria që 75 vjeçar nuk ka fare lidhje me personet me për të cilën folim. Ndërkohë ke edhe kompani të tjera me të cilat ka disa marrëveshje bashkëpunimi. Marrëveshje bashkëpunimi që quhen mes pronarëve që në këtë vend nuk e zgjidhin dot kurrë problemet e tyre të pronësisë, gjejnë investitor shumë të fuqishëm, të cilët dalin garant dhe zgjidhin problemet. Edhe problemet gjyqësore. Edhe problemet gjyqësore. Dhe ne kemi parë në harkun kohor të viteve që pjesa më e madhe e çështjeve janë zgjedhur dhe të ashtuquajturit të themi përmbarues privat. Po. Vendimi i zonjës që është marrë shmar pak kohë më parë, unë mendoj se ka rikthyer edhe një herë çështjen e konfliktit mes palëve. Pra, nga kush e ka marrë tokën investitori? Atëherë, nëse e ka marrë nga shteti shqiptar. E ka marrë nga shteti shqiptar. Tokë e regjistruar shtet. E ka marrë për zhvillim turizmi. Për zhvillimin turizmi. Domethënë, në bazë të certifikatave të shtetit shqiptar. Po, nëse ju do të ligjit sepse ligji mbi zhvillimin e turizmit, se ky është dhe një problematik tjetër që ndodh në këtë vend. Në harkun e këtyre viteve kohore ka ndryshuar, të paktën ka pasur dhe katër ligje të tjera nga 2008-a dhe këtë. Asa kohë në 2008-ën dhe në 2013-ën po të hapni dokumentat e KRT-s për kompaninë në fjalë do të thoni që shteti shqiptar e njeh çështjen, zonën komplet aty e njeh si tokë shtetërore. Në fakt që nuk është e vërtetë, sepse as nuk është e vërtetë, nuk po gjykatë. Po shteti ja ka ofruar investitorit. Shteti ja ka ofruar investitorit. Sa ishte sipërfaqe? 40.000 metra katror në atë kohë dhe 40.000 metra katror nëse do marrën të klasë. Ja ka dhënë investitorit për të investuar. Investitori ka ardhur, ka ngritur kompaninë. Ka ardhur, ka ngritur kompaninë. Nga Katari, the. Nga Katari, po. Kështu rezulton që të jetë. Ka hapur normalisht dy kompani me njëherë. Kompania e parë që është në vitin 2008. Është investitor në disa vende në lindjen e mesme? Po, ajo më rezulton të që ishte investitor. Flasim për kompania e parë që është hapur. Në basi ka marrë lejen nga shteti për zhvilluar. Fillimisht është pak e dyshimt, unë prandaj e ktheva. Po të referohemi lejes ndërtimit edhe lejes që është shmiratura nga qeveria së kohe dhe dokumentave ku kompania është hapur në 2008. Dhe po të hapësh të tëra bilancet e kësaj kompanie del me humbje. Ndërkohë që lejen në Mosgaboj ju kërkoj ndjes për detajet e këtyre. Në Mosgaboj e ka marrë detaje sepse detajet. Po lejen e ka marrë në fund të qeverisë Berisha. Po? Një kompani kaq të rëndësishëm, një investitor kaq të rëndësishëm sa çishin në lindjen e mesme. Më gjeni, unë nuk gjej dot një arsye si ka mundësi që ri kaq vite me bilance negative, ri painting, pret një leje zhvillimore, të cilën e merr në fund. Dhe ndërkohë askush nuk shkon në zonë, aty ka banor, aty ka njerëz që historinë e problemeve të tokës që nuk kanë mundur ti zgjidhin dhe ti regjistrojnë pronat e tyre, askush nuk na ka folur me këtë. Dhe ndërkohë është ky vendimi i personit 75 vjeçar. Dhe historia mbi vendoset. Për të futur me biznesmenin në fjalë, unë nuk besoj se personi ka njohur agresorët e tij, sepse derisa janë nga Shijaku dhe me këto rekorde që e tleva
po? Nga veçet leva përmendje dhe besoj se kanë rekorde më të tjera, nuk janë personat as të lidhur me zotrin 75 vjeçar. Është gjithmonë një kompani tjetër e cila ka marrë përsipër për ta zgjedhur. Po të hapim agresorët në fakt kanë shkuar për këtë çështje duket. Për këtë çështje duket sepse fill dhe vendimi i gjykatës ka favorizuar, si të themi, i ka bërë këta faktor të fuqishëm dhe vetëm dhuna, dhe nëse do kthehemi edhe në rastet e tjera, vetëm dhuna ka qenë elementi kryesor. Për ta trëmbur nuk besoj. Besoj më shumë për të vendosur një marrëveshje mes palëve. Pra, i kanë ushtruar dhunë që të detyrojë të flasë. Unë them për të bërë marrëveshje. Ja ka, duket e çuditshme. Ndërkohë na dërgoni komente.